Ivanka publikon foton e Trump të infektuar me COVID. I infektuar me COVID, Trump është fotografuar nga e bia Ivanka duke punuar. Asgjë nuk mund të ndaloj atë që të punoj për popullin Amerikan, thot ajo. Mjekët shprehen optimist për shëndetin e ti. Gjendja shëndetësore e presidentit është shumë e mirë. U tha mjeku i tij se Ann Conley gazetarëve të shtunën në mesditë gjatë një konference në pjesën e përparme të qendrës kombëtare mjekësore ushtarake.